mua më pëlqen shumë këto çifti të zemrës, po ti çfarë i këndon burrit? Ku është një vikosur? Se mami imi këndon babitim. Më ka bo nana nuse për të djallë mirë ditë, sa në kam një ditë atë bëbim. Ka e të gjithë, ja familje që e duan shumë muzikën populore, me sa shofë se e reflektojnë të gjithë. Po, më pëlqeu njerë si e filloj me më pëlqen këto çështje të zemrës. Ke ndo një shoqe ti të zemrës? Aha, unë s'kam farë. Po si të pëlqejnë këto çështje të zemrës? Unë kam dhënë fare, po fund të talketa ka ajo video që bën me dashurin, të kisha fare ndjenja për arjen. Po mirë, me kalimin e kohës si mund të përpiqesh? Unë i vitim, i këndoj zakonisht kur bëhet me nerva, je i omën, je i omën, je i omën si sërbet, qonë si ti mërë, qonë si ti, qonë si ti, unë s'ka me që... Ama të pëlqeu apo jo? A i more përgjigjet? A të në përgjigjet dhe të manë, aman. Shiko e vërteta është i këndoj një këngë tjetër. A në këndoj një këngë tjetër. Apo ke turp? Nuk kam turp, more si. Unë ma të di kam kushtuar këngë. Po për që unë kam sa më bukur. Që unë kam sa më bukur. A të qëmë? Ta të ditem brava. Unë, wow, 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 qa gentili. Që kanë fa Noelis. Edhe e kul. Unë i këndoj një këngë që i kam kushtuar. Me duar shtrëngua. Bëm foto në jetës. E një e diti zemër? Ha, ma këndo një. Me duar shënguar. Bëm foto në jetës. Kujtoni momente. Në stolat e vjetër. Me duar shënguar. Më soje të duar. O zemër. Se asje në botë. Ka më të shtrejnë për mua. Oj, o dritë.